Mirëmbrëma për gjithë të nderuar shikues, nga unë dhe kolegu Edvin Parruca do t'i përcjellim edicionin qendror informativ. Jemi studio me Senada Ja, ndër të tjera në këtë edicion do të ndiqni. Ngjarje e rënë në Romanat të Durrësit, një zjarr brenda një banese ka shkaktuar djegjen me pasojë vdekjen e 3 fëmijëve trinjak të moshës 3 vjeçare. Fëmijët ishin vetëm në shtëpi dhe ata u gjetën të vdekur nga punonësit zjarfikës. Afro 1.2 ton kanabis sekuestroi policia në bregdetin e Semanit, ndërsa në plazhin e Levanit gjeti velierën që priset ta transportonte drogën në Itali. Policia publikoi emrat e 2 të arrestuarve, një shqiptar dhe një italian. KLP e KLG ka gati listën me kandidatët nga radhët e akademikëve, emrat pritet i kalojnë Komisionit Ligjeve. Po sot mbërritën në Shqipëri vëzhguesit afatgjata e emëruar nga ONM për mbikëqyrjen e vettingut. 2 ditë pas incidentit me makinën e policisë në Elbasan, pronari i mjetit dhe i tregut agroshqimor në këtë qytet Petrit Çela sqaron për News24 se nuk është në kërkim. Ai tha se nuk e di kush e goditi mjetin e zëvendës drejtorit të policisë pasi vetë ishte në shtëpi dhe audit i parkuar në treg. Adil Kasemi, që vrau ish bashkëshorten e tij gjyqtaren e Shkodrës Fides Safizi, theu heshtjen dhe u shfaq i penduar sot në gjykatën e apelit. Ai deklaroi se ka dashur dhe do ende gruan e tij, ndërsa kërkoi dhe mas më të lehtë sigurie. Ligji mbetjeve shkakton sërish debate. Partia Demokratike e prerë në qëndrimin e saj kërkon të jepet fund lojës me plerat, ndërsa LSI thekson se shumica nuk ka mundësi juridike ta kthejë ligjin dhe se tani është koha që të flas populli. Mbi 200 persona kanë humbur jetën si pasojë e tërmetit fuqishëm që goditi Meksikën. Tërmeti 7.1 ball shkaktoi dëme të mëdha duke shkatëruar shumë ndërtesa në kryeqytet dhe në qytetet e tjera. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, do të flasim tani më gjerësisht. Sigurisht që do ta nisim edicionin informativ me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur në Durrës, më saktë në fshatin Romanat, ku janë gjetur 3 të mitur të moshës 3 vjeçare, trinjak të pajet në banesën e tyre. Do të lidhemi në këto momente me Klodiana Haxhian për të tjera informacione. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje të Senada dhe Edvin. Është një e mërkurë e zezë. Kjo është stuhia që përfshin këtë pazit e qytetin e Durrësit, e cila ju ka marrë jetën 3 voglushve, vëllezër, trinjak me njëri tjetrin në banesën e tyre në fshatin Romanat të Durrësit. Kanë qenë flakët e zjarrit, ato të cilat janë shfaqur në banesën ku gjendeshin 3 voglushët të vetëm, pasi në banesën gjendej asnjë pinëve apo motrave të tyre. Dhe flakët e zjarrit i kanë marrë jetën brenda pak minutave të 3 voglushve. Bulimet nga policia e Durrësit kanë bërë me dije se janë lajmëruar nga banorët e fshatit për zjarrin e rënë në familjen Konçi dhe menjëherë dhe ngjarjes u nisën punonësit e policisë, shërbimi zjarrfikës, por edhe autoambulanca. E para që ka mbërritur në banesën e familjes Konçi ka qenë një prej autometeve të shërbimit zjarrfikës të qytetit të Shijakut për shkak të distancës së afërt që është qyteti i Shijakut me fshatin e Romanat. Po punonësit e zjarrfikës i kanë parë se 3 voglushët i kanë gjetur të pajetë në banesën e tyre në dhomën ku ata mendohet se ka rënë edhe zjarri. Sipas të burimeve nga shërbimi zjarrfikës në Durrës, se zjarri u shfaqur në dhomën ku kanë qenë të 3 voglushët trinjak me njëri tjetrin, dhe prej aty flakët janë përhakur në qenë edhe në dhomat e tjera, ndërsa në banesë nuk ka qenë asnjë prej 2 prindërve, asnjëra dhe as babai i voglushit. Policia ka mbërritur në vendin e ngjarjes, po ashtu edhe shërbimi zjarrfikës dhe punonësit e spitalit të mjekët, por ka qenë gjithçka e kot për shkak se voglushët kishin ndërruar jetë si pasojë e asfiksis nga syni, por edhe nga flakët. Aktualisht i flasim, unë jam shumë afër fshatit Romanat, është një fshat në veri të qytetit të Shijakut, në një zonë shtator rurale, ndërkohë që vijojnë kandërprerje rreshtet e shiut në këtë zonë. Është e çuditshme dhe ende nuk dihet se çfarë shkaktoi flakët në dhomën ku qëndronin të 3 voglushët, ndërsa është duke u punuar nga policia për zbardhje e motiveve të flakëve, por edhe të kësaj ngjarje shumë të rëndë, e cila ka trompitur këtë pazirë të madhe të vogël në qytetin e Durrësit. Senada. Po, Klodi, faleminderit për gjitha këto informacione që përcollen në studio, ndërkohë që po shihni nëpërmjet pamjeve pikërisht të fshatin Romanat, aty ku ka ndodhur edhe kjo ngjarje e rëndë këtë të mërkur në një banesë në këtë fshat ku
kanë mbetur të pajetë 3 të mitur trinjak. Ende presim të kemi detaje, sidomos në lidhje me shkakun e këtij zjarri, ndërkohë që mësojmë se familja Konçi, ku ka rënë ky zjarr, ku ka ndodhur kjo tragjedi, janë banorë të zonës dhe përveç trenjakëve të seksit mashkull, kanë edhe 2 vajza të tjera më të rritura. Një familje kjo me 5 fëmijë, pra 3 të miturit kanë ndruar jetë sot nga kjo ngjarje fatkeqe. E dëgjuat Klodiana Xhen, ende nuk dim shkakun e këtij zjarri që ka rënë pikërisht në dhomën ku po shndronin vetëm 3 fëmijët. Voglushët kishin ndërruar jetë me të mbërritur forcat zjarfikse. Kanë qenë forcat zjarfikse të Shiakut, vendi më i afërt me Romanatin, që kanë mbërritur të parët, por që nuk kanë mundur të bëjnë asgjë, sepse fëmijët kishin ndërruar jetë fatkeqësisht nga asfiksia. Mirë, të vazhdojmë me lajme të tjera të ditës, pasi lajmi shumë të rëndë që vjen nga Durrësi. Afro 1.2 ton kanabis ka sekuestruar policia në Bregdetin e Sejmanit, ndërsa në plazhin e Levanit gjeti velierën që priset të transportonte drogën në Itali. Policia ka publikuar emrat e 2 të arrestuarve, janë një shqiptar dhe një italian. Një operacion antidrog që nisi në mesnat në Bregdetin e Sejmanit u finalizua mëngjesin e së mërkurës me sekuestrimin e 1.2 ton lodh narkotike kanabis sativa, pas bllokimit të një veliere në vendin e quajtur Kanali Serës pranë hidrovorit në Hoxhar. Operacioni nisi në mesnat nga Policia Kufitare e Vlorës dhe Delta Force, me sinjalizimin e radarit të Policisë Kufitare në Hoxhar. Por zhvillimi në kushte shumë të vështira të motit, ku deti ishte me dalg 5 deri në 6 ball, është bërë shkak që të kërkojë ndihmë nga roja bregdetare dhe më pas Guardia di Finanza. Dyshohet se Italia ishte destinacioni lëndës narkotike që po transportohej me velierën me flamur belg, në bordin e së cilës ndodheshin 2 persona, një shqiptar dhe një italian. Kur kanë pikasur policin, 2 trafikantët kanë hedhur pakot me drogë në det, një lëvizje e dështuar pasi policia arriti të bllokojë mjetin lundrues dhe të vendos në pranga 35 vjeçarin Veli Ymera nga Fieri, si dhe shtetasin italian, Giovanni Palladino, 69 vjeç. Por gjatë natës dhe orëve të para të ditës së sotme, policia ka rikuperuar të gjithë sasinë e lëndës narkotike që ishte hedhur në det. Bëhet fjalë për 151 pako, megjithëse 1 tonë e 191 kilogram lëndë narkotike kanabis sativa. Gjatë kontrollit në mjetin lundrues janë gjetur mbetje të lëndës narkotike, 2 armgjau pa leje, 2 aparate GPS dhe një palë dylbi. U deshën rreth 5 orë që veliera të transportohej në portin e Vlorës e shoqëruar nga mjetet e Policisë Kufitare dhe Delta Force. Një veliere huaj rreth 13 metra gjatë është shoqëruar në triport pas informacioni se do të kryente një trafik të lëndëve narkotike. Ky informacion ishte marrë prej rreth 1 muaj dhe po pritej lëvizja e kësaj veliere të huaj, ndërsa nga ana efektive është bërë mundur shoqërimi i velierës duke u kryer edhe ekspertiza përkatëse nga ana e autoriteteve shqiptare. Vijojnë hetimet në bashkëpunim me Prokurorinë e Krimeve të Rënda dhe me Policinë Italiane për zbardhjen e plotë të tentativës për trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike. 2 ditë pas incidentit me makinën e policisë në Elbasan dhe pasi u shpall zyrtarisht person në kërkim, vetë pronari i mjetit dhe i tregut agroushqimor në këtë qytet, Petri Çela, sqaron për News24 se nuk është në kërkim. Ai tha se u shoqërua në polici ku dha shpjegime për faktin se roja e tregut nuk ja hapi derën policisë, e cila kërkoi të ushtronte kontroll. Ushqimor. Tani që po flas për ju zotëri, unë jam pranë tregut agroushqimor, pranë vendit punës time. Unë nuk kam qenë asnjë i shpallur në kërkim. Jam shoqëruar në polici disa orë për dhënë shpjegime për rrethanet e ngjarjes që ka nosë ke tregu. Ngjarje që ka nosë mas dite vonë kur tregu ka qenë mbyllur dhe ka ardhur policia e roja e ka qenë mbyllur. Nuk ja ka hapur derën për të futur policia mrena. Më ka telefonuar mua, i kam thënë pritë të isha për familje. Dhe shkoj atje, ja hap derën, kam bërë kontroll gjithë konform me rregullat policie, e janë sjell korrekt. Me kontrollin që e bëj, një kontroll për 5 orësh, me gjithë s'kishin vendim gjykate për të bërë kontroll treg. Në kam bërë kontroll për banesës, në atë kohë tregu ka qenë mbyllur, nuk kishe njëri, kishe vetëm disa punëtorë të tregut që ngarkonin e shkarkonin mallë të cilët policia i shoqëroi. Dhe
makina pa fund që mund të rrinë prek, nga këto një makinë ishte rinja, edhe dy makina ishte një. Ma mirë një ja ndaloj një punëtori tim. Zoti Qira, a është vërtet që mjeti juaj ka goditur makinën e policisë, mjeti juaj? Zotri, unë kënë pranë familjes, nuk dhja se gjasë që ka ndodhë. Mjeti im ka qenë treg, unë kam një makinë gjindume, e kam me benzin të sate, e kam në emër të firmos, konform gjitha regullave, dhe nuk kam qenë në tregu, nuk dhja si loj gjaje. Zoti Qira, mjetin tuaj tip Audi, kush e përdor tjetër? Tjetër nuk e përdor mjetin tjetër. Mjeti im ka qenë më në treg. A është mjeti juaj sekuestruar nga forcat e rendit? Po, zëtë, mjetin time kanë marrë në parkim të tregut, për arsye, gjatë kontrollit që i bani policia, që gostoj 5-6 metrë, ku nga këto, vetëm 2 ishin, një atje, duke janë punoj se tregut, nuk kanë lidhje me mu, nuk e di ku që janë personat që i kanë jetër. Edhe pse interesi shprehur ka qenë në limitet e minimumit, Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor ose KLP dhe KLG, siç i mësuar të quajmë, ka gati listën me kandidatët nga radhët e akademikëve. Emrat pritet i kalojnë Komisionit Ligjeve, ku mes kandidaturave do të zgjedhin 2 pedagog për institucionet e reja të drejtësisë, ndërkaq zyra e delegacionit Bashkimit Evropian bëri të ditur sot se vëzhguesit afatgjat emëruar nga operacionin ndërkombëtar i monitorimit për mbikëqyrjen e vettingut ka nisur të vinë sot në Shqipëri. Ekipi ka 8 vëzhgues, 7 nga vendet e Bashkimit Evropian dhe 1 nga Shtetet e Bashkuara. Do ta bëjmë duke ndëgjuar, duke i parë. Me dakordësinë të majtëve dhe të djathtëve për të nisur punë me vettingun muajin e ardhshëm, ku vendi është vënë në lëvizje. Përmes sekretarit të përgjithshëm të këtij institucioni u kërkua mbledhja e përfaqësuesve të jetës akademike për të plotësuar vakancat në 2 institucionet e reja të drejtësisë, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë. E gjithë gara mes 11 kandidatëve bëhet për 2 poste të lira, për të cilat ligji thot se duhet të ketë 3 kandidatura minimumi për secilën. Mirëpo nga sa deklaron dhe drejtori i Shkollës së Magjistraturës Sokol Sadushi, interesi ka qenë minimal. Dhe ne sot mund të kishim 20 kandidat, nga të cilët do të votonim dhe do të përzgjidhim jo më pak se 6 dhe jo më shumë se 10. Fakti që janë 7, natyrisht na bën që të gjykojmë dhe të procedojmë pak më shpejt. Asnjë prej kandidatëve nuk i ndalohet kandidimi për të 2 postet, por do të jetë Komisioni i Ligjeve, ai që do të vendos për zgjedhjen e tyre, vetëm për 1 post, për t'ia kaluar më pas parlamentit për miratim. Ndërkohë në bankën e kandidatëve, u dëgjuan kandidatët pedagog për KLG dhe KLP, Sandor Beci, Oriona Muçollari, Ilir Panda, Max Qoku, Mirela Bogdani, Enida Sema, Eriona Canaj, Dariel Sina, Gent Ibrahimi, Erion Muharemaj dhe Brunella Kullolli. Në përfundim të procesit, përfaqësuesit e arsimit të lartë shtetëror dhe privat vendosën të dërgojnë në kuvend 7 emra për KLP-n dhe 7 për KLG-n, ku me pikëzimin maksimal u vlerësua Gent Ibrahimi i KLP me 90 pikë dhe Ilir Panda për KLG-n me 84 pikë. Ndërkohë në lëvizje për vettingun janë vendosur edhe ndërkombëtarët, të cilët kanë filluar të mbërrinë në Tiranë. Ekipi i 8 vëzhguesve, 7 nga vendet anëtare të BE-s dhe 1 nga SBA, do të mbikëqyrë procesin, siç parashikohet në legjislacionin shqiptar. Duke ndjekur gjithmonë me titra, vazhdojnë të vinë detaje në lidhje me ngjarjen me tragjedinë shumë të rëndë në Romanat, ku kanë humbur jetën 3 njakët e moshës 3 vjeç. Tashmë vjen edhe një informacion para prak nga Inspektorati Shtetëror Teknik dhe Industrial, cilët thonë nuk ka lidhje me gazin ngjarja, nuk ka qenë pra lidhje me ndonjë bombol gazi apo me shpërthim gazi. Ngjarja ka qenë aksidentale, mësohet se fëmijët kanë qenë të mbyllur në dhomën ku po rrinin, pra janë lënë të mbyllur atje, dritarja ka qenë me hekura dhe mendohet se ata kanë qenë duke luajtur me shkrepse. Ndoshta kjo lojë me shkrepse ka qenë shkaku i nisjes së zjarrit dhe pastaj nuk ka pasur më shpëtim për të 3 fëmijët e mitur të moshës 3 vjeç. Në pritje të fillimit të zbatimit të ligjit të vettingut, qeveria miratoi vendimin për vënje në dispozicion të mjediseve Komisionit të Pavarur të Kualifikimit OMNS dhe Kolegjit të Posaçëm të Apelimit. Ministria e Drejtësisë Etilda Gjonaj shprehu mbështetjen e plotë të qeverisë në këtë proces, jo vetëm në logjistik, por edhe financiarisht.
Në mbledhjen e parë, qeveria mori vendimin për vënien në dispozicion të mjediseve të punës për Komisionin e Pavarur të Kualifikimit dhe Operacionin Ndërkombëtar të Monitorimit. Sot, qeveria shqiptare bëri një hap tjetër të rëndësishëm. Miratoi vendimin e tij për vënien në dispozicion të ambienteve për kolegjin e posaçëm të apelimit, duke mundësuar kështu ofrimin e kushteve logjistike dhe infrastrukturore të nevojshme për funksionimin e tij. Njëkohësisht, qeveria shqiptare është angazhuar dhe shprehur e gatshme për mbështetjen e strukturave dhe mbështetjen financiare për pagat e stafit të organeve të vettingut, vendim i cili po diskutohet dhe në Komisionin e Ligjeve dhe që do të miratohet shumë shpejt nga Kuvendi i Shqipërisë. Me përfundimin e këtij procesi, organet e vettingut janë gati për të filluar procesin e vettingut të subjekteve të rivlerësimit. 3 javë pasi vrau gruan, Fadil Kasemi ka thyer heshtjen duke dëshmuar përpara gjykatës se e ka dashur dhe e do ende gruan e tij dhe askujt nuk i takon, ka thënë ai, të merret me problemet e tij familjare. Apeli i krimeve të rënda e la në burg vrasësin e gjyqtares, edhe pse ky shpreh u pendes për krimin, ndërsa avokatët e tij kërkuan mas më të lehtë siguri. Unë vazhdoj ta dua akoma Fildesin, u kërkoj avokatëve dhe gjithkujt tjetër që të mos merren me problemet e familjes time, nuk dua të më cënonin nderin e gruas. 3 javë pasi ekzekutoi ish gruan gjykatëse, Fadil Kasemi vendos të thyej heshtjen. Deri më tani ai kishte refuzuar të fliste për prokurorin, por teksa u përball me gjykatën e apelit për krime të rënda, ku kërkonte ndryshimin e masës së sigurisë, vendosi të rrëfehej. Sikurse edhe më herët nuk dha asnjë detaj mbi krimin makabër, kur qelloi për vdekje nënën e 2 fëmijëve në zonën e Xhamllikut, por u kërkoi të gjithëve të qëndronin larg historisë së tyre. Ai shprehu pendes, por nuk hezitoi të theksonte faktin se nuk mbante mend asgjë nga ngjarja. Avokatët nga ana tjetër kërkuan që ndaj Kasemit të caktohej një mas më e lehtë sigurie, derisa të kryhej ekspertiza mendore e 53 vjeçarit për të përcaktuar nëse ai vuan ose jo nga ndonjë çrregullim. Por as pendesa e njeriu që ekzekutoi ish gruan dhe as argumentat e mbrojtjes nuk e bindën gjykatën të ndryshojë masën e sigurisë për të dyshuarin. Ai do të vazhdojë të qëndrojë në qeli në masën e arrestit me burg. Fadil Kasemi e ekzekutoi ish gruan 39 vjeçare pas tentativës për vrasje në 2015 në plazhin e Golemit. Çifti ishte ndarë prej më shumë se 2 vitesh dhe kujdestarinë e 2 fëmijëve të mitur, gjykata ja kishte caktuar nënës. Të akuzuarit për grabitjen e bankës në zonën e ish bllokut mohuan sot akuzat duke garantuar se do t'i provojnë këto pretendime me prova që do të sjellë vetë prokuroria. Kjo e fundit rrëzoi kërkesën për gjykim të shkurtuar të njërit prej të akuzuarve, ndërsa gjykata refuzoi padinë civile të bankës për të kthyer paratë e grabitura duke kërkuar shqyrtimin e saj veçmas që mos sjellë zvarritjen e procesit. Personat e akuzuar nga prokuroria për grabitjen e bankës së nivelit të dytë në zonën e ish bllokut, një vit më parë, mohuan akuzat në gjykat duke këmbgulur në pafajësi. Përmes avokatëve të pandehurit Roland Liti dhe Alan Babameto, thanë se pretendimet e tyre do t'i provojnë me të dhënat e sjella nga vetë prokuroria. Në vijim të seancës, i pandehuri Babameto kërkoi gjykim të shkurtuar, çka nëse pranohet ja lehtëson ndjeshëm pozitën, pasi masa e dënimit i reduktohet në ndjeshëm. Ndërsa miku i tij Roland Liti kërkoi gjykimin me procedurë normale. Prokuroria doli kundër kërkesës së Babametos, duke arsyetuar se çështja është shumë komplekse dhe ndarja do ta dëmtonte rënd dosjen. Do të vazhdojmë të flasim prapë për ngjarjen e tmerrshme të Romanatit. Klodiana Xhia është sërish në lidhje me ne, po jemi në lidhje të drejtë për drejtë. Klodi, përshëndetje. Ndodhesh pranë shtëpisë, besoj tani apo jo? Përshëndetje Edvin, jam brenda banesës, ku ndodhur tragjedia e pazit sotme, ku 3 fëmijë të moshës 3 vjeçare kanë humbur jetën si pasojë në zjarrit që shpërtheu në dhomën ku ata ishin. Janë 3 vëllezër të familjes Konçi, ndërkohë këtu në familjen Konçi janë hapur 2 ose dis, aktualisht që klasin janë me vjetra banorë të fshatit të Romanat, të cilët gjenden në banesën e tyre, po për shkak se nuk ka dritat janë të fikura prej zjarrit qëra, nuk duket qartë. Megjithatë aktualisht klasin janë duke u lidhur dritat, ndërsa nëna e 3 vogëlushve ka hapur zin
dhe të afërmit janë ata që po prek ngushëllimet e para. Është një situatë shumë e rëndë, një tragjedi shumë e rëndë, e cila ka ndodhur pas ditën e sotme, ndërsa gjithë qyteti i Durrësit dhe fshati Romanat u përfshin nga një stuhi e fuqishme. Ajo çfarë ne kemi mundur të shikojmë paraprakisht është pjesa më e madhe e gjithë banesës është djegur, koltuqet kanë dalë jashtë në obor, plotësisht të djegur, të shoh që në këto koltuqe unë shikojmë në këtë dhomë kanë qenë edhe 3 vogëlushe, 3 vjeçar, vëllezër me njëri tjetrin. Duke dinë se operatori po mundohet që t'ju sjellë edhe pamjet e asaj çfarë ka mbetur nga zjarri që përfshiu dhomën ku qëndronin 3 vogëlushe. Arrini të shikoni besoj, është një situatë, zjarri ka djegur pothuajse gjithçka nga orëndit që gjendeshin në dhomën ku ishin 3 vogëlushet. Fillimisht këtu ka mbërritur zjarrfiksja e qytetit të Shijakut, si zjarrfiksja që është më pranë fshatit Romanat. Kur këtu ka mbërritur makina e parë me shërbimin e zjarrfikës, të 3 fëmijët kanë qenë të pajetë. Ata nuk kanë mundur dot t'u japin ndihmën e parë. E pamundur ka qenë edhe e kot ka qenë edhe mbërritja e zjarrfikseve të tjera nga qyteti i Durrësit, i shërbimit mjekësor nga Shijaku, shërbimit mjekësor nga spitali i Durrësit, por edhe punonjësit e policisë, të cilët pavarësisht të kanë me parë të shuar nga zjarri, nuk ishte mundur që të mbanin në jetë 3 vogëlushet, vëllezër me njëri tjetrin, familjes Konçi. Banesa e familjes Konçi, nga çfarë unë po shikoj, është një banesë e thjeshtë, e këtij fshati ishte ndërtuar në vitet e fundit, ndërsa policia ka marrë dëshmitë e para në lidhje të zbardhur shkakun e zjarrit që përfshiu këtë banesë me këtë tragjedi shumë të rëndë. Është pothuajse çdo banor që është në këtë çdo njeri që është në këtë banesë tashmë është duke lëtuar. Janë gjurmët e zjarrit të dukshme, është uji i cili është shumë ajor. Zjarri në dhomë ku kanë qenë 3 vogëlushet, ndërsa në sytë edhe në zemrat e gjithë banorëve të Romanat që aktualisht i flasin ka shumë dëshpërim, ka shumë dhimbje për humbjen e 3 vogëlushve 3 vjeçar vëllezër me njëri tjetrin. E tmerrshme ajo që ka ndodhur atje në shtëpinë, pra që është djegur aty, po aty janë mbledhur edhe gjithë bashkëtarët, apo aty po priten edhe njerëzit për mortën. Shikoj një numër të madh bashkëtarësh të Edicioni Konçit, babai i 3 vogëlushve, i cili ka edhe 2 vajza më të pa se 3 vogëlushet, janë një numër i madh bashkëtarësh grash dhe burra, të cilët ju qëndrojnë për krave në mbështetje nënës të 3 vogëlushve, po ashtu edhe babait e tyre dhe familjarëve të tjerë. Është dhimbje pa kushkush të gjithë ata njerëz që sot janë këtu për jetën e 3 vogëlushve. Ndërkohë që flasin të 3 trupat e 3 vogëlushve janë dërguar në morgun e spitalit të Durrësit, aty ku të kryhet edhe ekspertiza mjekëligjore, e pak orë më pas do të kthehen në banesën e tyre për t'u kryer edhe rritet e ceremonisë së varrimit. Familjarët këtu u shprehen pak në ato dëshmitë para që ne mundëm të merrim, u shprehen se ishin ata që lajmëruan shërbimin e zjarrfikës për shkakun dhe përfitimin që u kanë familjen e Edicioni Konçit, ndërsa në atë moment gjendej nëna. Nëna duhet të paktën sipas bashkëshortarëve të saj, nëna mund të ketë qenë në ar ose diku tjetër duke punuar me punët e fshatit, por aq posa nuk u gjend në banesë për 3 vogëlushet e saj për të dhënë të paktën ndihmën e parë. Në momentin që nëna ka mbërtuar në banesë, ka qenë pothuajse e pamundur, edhe në skenë rastashme për sytë e saj. Kurjen e nënës ne kemi dëgjuar që në momentin që shkelim në banesën e familjes Konçi, është një gjendje të rëndë psikologjike, ndërkohë që janë të afërmit e saj të cilët po japin edhe mbështetjen e parë të paktën psikologjike, ndërsa të gjithë banorët e fshatit janë duke ngushëlluar në këtë banesë për të dhënë e për të qëndruar afër familjes së Edicioni Konçit për tragjedi shumë të rëndë. Nuk e di nëse arrini të shikoni edhe planet e familjarëve, edhe të bashkëshortarëve që qëndrojnë në këtë banesë, ndërsa janë bërë të gjitha përpjekjet e mundshme për të lidhur dritat, por pothuajse ka qenë e pamundur. Në një prej dyert kryesore të banesës, shikoj që ka një numër të madh të grave të fshatit të cilat janë grumbulluar aty dhe është hapur vaj i kësaj tragjedie shumë të rëndë. Edvin. E qartë, Claudia, është zëri dhe kuja e nënës në këtë momenti që pothuajse është e pamundur që edhe ne të dëgjojmë se çfarë po ndodh, por është një tragjedi e cila erdhi pas ditën e sotme pas një stuhie shumë të rëndë që përfshiu qytetin e Durrësit. Është në veri të qytetit të Shijakut, një zonë rurale fshati Romanat, gati 30 apo 40 minuta larg nga qyteti i Durrësit,
por që tragjedia nuk ka pyetur për të familje të thjeshtë të fshatit Romanat, familjen e Gzim Konxhit. Këtë shumë e dhimbshme edhe ta dëgjosh të raport edhe të shikosh këto pamje edhe pa nevojën e detaj. Edhe për ne që raportojmë lajmet të kësaj natyre është mjaft e rëndë raportimi, por edhe duke ditur që jemi edhe vetë familjar, është shumë e rëndë që të raportosh vdekjen e 3 vogëlueshve, e të djegur në një dhomë ku nuk ka patur asnjë njeri, por që u dhënë të paktën ndihmën e parë. E qartë, unë falenderoj shumë Klodi për këtë lidhje të drejt për drejt, ngushëllimet tona, ma sa mund të bëjmë punë familjarëve që janë goditur nga kjo tragjedi kaq e rëndë. Faleminderit. Faleminderit juve. Ndrojmë temën e informacioneve tona. Vrasja në Lungomare ishte sot tema e emisionit Me zemër të hapur, ku motra e viktimës rrëfeu për herë të parë vrasjen e vëllait dhe të djalit të saj 2 vite më parë. Entela Çaushaj ka thënë se i vëllai e dinte që do ta vrisnin. Mes lotësh ajo bëri një apel të fortë institucioneve për zbardhjen e 2 vrasjeve në familje. Rreth 2 muaj më parë, qyteti i Vlorës u trondit nga vrasja e 35 vjeçarit Renaldo Omeri, i njohur nga të gjithë si Reni. Kjo vrasje pasoi një tjetër të ndodhur 2 vite më parë në qytetin e Durrësit, ku nipi i viktimës 25 vjeçari Endri Çaushaj mbeti pa jetë, pasi makina në të cilën ndodhej së bashku me një person tjetër u qellua nga breshëria e plumbave. Entela Çaushaj, nëna e 25 vjeçarit, njëkohësisht motra e Renit, rrëfeu në studion e emisionit Me zemër të hapur përballë autores Evis Ameti, gjithçka për vrasjet e ndodhura në familjen e saj. Kushdo mund të mendoj ndryshe, kushdo mund të thotë ndryshe, po unë jam më se e bindur dhe më se e qartë që ata që më kanë vrarë djalin, më kanë vrarë dhe vllajin. Do iki në prokurorire, një thoshja unë, mos shko, më tha mua, mos shko, ata janë njerëz me lek. Çaushaj tha se nuk ka më besim tek policia dhe prokuroria, pasi këto institucione, sipas saj, nuk kanë ende emrat e autorëve të vrasjes. Pasi hodhi poshtë akuzat se i biri dhe i vëllai ishin të përfshirë në pazaret e drogës, ajo tregoi dhe për planet e tyre për të hapur një biznes në kryeqytet. Reni punë si gjithë të tjerët kështu, ka qenë emigrim, ka ardhur, me ato pak lek, mendoj të hapte një lokal me nipin, edhe të ushqenin fëmijët. Entela Çaushaj thotë se i vëllai përpara se të vdiste ka paralajmëruar se ata që kishin vrarë nipin do ta vrisin edhe atë një ditë. Prik nuk ishte, po dhe këtë ma ka thënë, dëgjoj moj motër, në qoftë se unë një ditë vritem, ata që kanë vrarë Renon do më vrasin dhe mua. Entela Çaushaj mbylli rrëfimin e saj me apelin drejtuar shtetit për gjetjen e autorëve të vrasjes. Partia Demokratike dhe Lëvizjet Socialiste për Integrim unifikojnë qëndrimin kundër mazhorancës për importin e mbetjeve. Opozita kërkon që shumica parlamentare të sjellë në kuvend dekretin e Bujar Nishanit që rrëzon ligjin e mbetjeve dhe t'i drejtohet popullit me referendum për këtë çështje. Importi i mbetjeve nuk ishte në rendin e ditës së Komisionit për Veprimtarinë Prodhuese, por në emër të mazhorancës kryetari Eduard Shalci njoftoi kolegët e opozitës për tërheqjen e projektligjit. Nuk jam në dijeni si do të realizohet, ajo që jam në dijeni është që do të hapet një proces diskutimi i gjatë, duke pas parasysh edhe mjegullnajën e jashtëzakonshme dhe tymnajën e jashtëzakonshme që individ caktuar kanë hedhur. Është një iniciativë që ka pasur pëlqimin e gjitha palëve në komision, LSI, PD, edhe sigurisht edhe ne si PS. Dhe asnjëherë, për asnjë moment, nuk është folur për plera, asnjëherë, në asnjë moment nuk është folur për mbetje, është folur për lëndë para dytësore. Gjithsesi, iniciativa do të tërhiqet për të nënshtruar diskutimit. Demokratët këmbgulën që nisma të rrëzohet përmes votimit në parlament, ndërsa për të mbyllur një herë mirë kapitullin e importit të mbetjeve, nënkryetari Florian Mima kërkoi që të futej në rendite kërkesa për referendum popullor që propozon opozita. Ju jeni një nga iniciatorët e atij projektligji, do të ishte nderin tuaj dhe nderin e forcës politike që ju përfaqësoni, ta sillni për votim dhe të gjithë deputetët e parlamentit ta harxojnë me votën e tyre të lirë, të bindur se kështu i shërben interesit publik. Së dyti, keni një kërkesë të opozitës, të legjislaturës kaluar pa dhe sotme,
e cila thotë që kjo çështje kaq madhore duhet i drejtohet shqiptarëve me anë të një referendumi. Sillni të validizojmë kërkesën e opozitës për referendumin lidhje me këtë çështje të jetë të ndjeshme. Referendum për importin e plerave në Shqipëri, i pari që do të afirmos do të jem vetëse, do kërkoja që të njiheni me procesin dhe të ndajmë qëndrimet politike nga qëndrimet e specialistave që shtyn një propozim të tillë. Projektligji për importin e mbetjeve është i mbartur nga legjislatura e kaluar. Pas kundërshtisë nga shoqëria civile dhe opozita, mazhoranca vendosi të tërheqë projektligjin për ta bërë më parë pjesë të debatit publik. Ky ligj tashmë është pjesë e atyre ligjeve që Kuvendi miraton, ka vetëm një moment procedurial, ku presidenti e ka kthyer ligjin dhe i ka dhënë një mundësi të re mazhorancës të reflektojë, dhe detyra e mazhorancës fillon zbatim të rregullores me shqyrtimin e dekretit të presidentit, me që se ka vullnet pranimin e këtij dekreti, pra dhe tërheqjen e ligjit për ripunim, dhe më tutet edhe përpara. Nuk ka asnjë mundësi Partia Socialiste juridikisht që të tërheqë një, nuk është projekt ligj, është ligj. Pra sekretari i Kuvendit, zoti Ruçi, do të pranonte një dhunim të tillë skandaloz rregullores, ky do të ishte fundi i parlamentit. Instrumenti vetëm mbetet, sepse parlamenti nuk ka çprodhon më, mbetet në mënyrë të natyrshme referendumi popullor. Atje ku parlamenti nuk është i zoti më të japi zgjidhjen e duhur dhe bind se një çështje e caktuar, zgjidhja logjike e vetme është referendumi. Vjon në Shkozë prishja e banesave të cilat preken nga projekti për rehabilitimin e Lanës. Në shenjë solidarizimi me banorët shkuan pranë tyre deputetë të Partisë Demokratike, të cilët çojnë si zgjidhje legalizimin e shtëpive të palegalizuar dhe kompensimin e tyre me vlerën e tregut. Paloka i kërkoi Ramës të tregohet njerëzor me ata që i dhan votën. Të lodhur nga betejë prej 4 muajsh me shtetin, banorët e Shkozës duket se kanë hequr dorë nga të protestuarit për dëmshpërblimin e shtëpive që preken nga projekti Lanës. Disa prej tyre kanë nisur të nxjerrin orendit shtëpiake, pa ditur saktësisht se ku do të strehohen, ndërsa të tjerë janë ngujuar brenda 4 mureve në pritje të fadromës. Janë mbi 700 banorë që dalin rrugëve pa u thënë se ku do të shkojnë. Shifeni të gjithë ku është shëllmeti dhe kush e di se shëllmet do bëhet. Në mbështetjet banorëve të Shkozës kanë dalë deputetët e Partisë Demokratike, që akuzuan qeverinë për mashtrim dhe prerje në besë të votuesve të saj. Jemi këtu bashkë me deputet Tiranës për t'i bërë thirrje qeverisë së Edi Ramës. Mos u sill si armik me qytetarët e tu. Bëhu njerëzor për pak minuta. Janë qindra familje që po i nxjerr me fëmijët jashtë. Ku do shkojnë? Ju premtua gjatë fushatës elektorale nga deputetja, nga njerëzit e qeverisë, se shtëpitë e tyre do legalizohen dhe do kompensohen. Dhe sa po erdhën pushtet, kjo është përgjigja. Zgjidhja është ajo që edhe ne e kemi deklaruar, po edhe ajo që u është premtuar banorëve, që shtëpitë e atyre që janë pa legalizuar, të legalizohen dhe të kompensohen me vlerën e tregut. Ndërsa banorëve t'ju jepet kohë dhe mundësi që të gjejnë hapësirën për t'u strehuar si njerëz. Vizita e deputetëve demokrat ka provokuar dhe një incident të vogël me një nga banorët e Lagjës, duke ju drejtuar në distancë deputetit Paloka. Qytetari kërkon llogari për projektin e Lanës, që sipas tij ishte hartuar që në kohën e qeverisë Berisha. Sepse një sekond. Fjalët e qytetarit kanë irrituar deputetin demokrat, i cili ka shkuar drejt tij, por banori është larguar pa replikuar me të. Do të shkojmë tani thirrjemi sërish me Klodiana Xhia, e cila vazhdon të qëndrojë në Romanat pranë familjes Konçit, goditur nga tragjedia e paimagjinshme vdekjes së 3 fëmijëve, trinjak, 3 vjeçar. Shkojmë sërish me Klodin. Klodi? Po. Përshëndetje, këna me Orionin Supaj, zëshnimtari, i cili ka lajmëruar shëtimin djetë pozitën e sotme, pasi ka dëgjuar krismat e voglushve që kërkonin ndihmë. Orion, si mësove ti, çfarë te në ato momente, çfarë dëgjove ti lutem? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Unë isha në fshatin e këtu kam qenë unë, e kam dërmuar zarfisën edhe kam parë lajmërimet kur kam hyrë ma të kalamajve kam të kumpimin e parë, edhe natën kam kishëm bëhi postoni parë, kur kam ardhur i kam gjetë në kërkinor e pajet.
Qartë, për ndërkohë nuk ishte njëri tjetër në shtëpi, apo jo, kur ka ndodhur? Unë gjuhë më të kalama vetë nga puna isha. Pa, erdhe nga puna, pa unë rrua, pa, ka më të puna, kur kam gjithë të smirë të kukundime të parë, nuk e thëmë bitë në të time në parë nga tima, në doja. Kishte shumë tëmë? Ja. Nga shqyë se pas tëmë shumë. U futa unë të kërë në gjysë, arrita për me jetë një kapë, nga me të ndalur. Një shpëtua jetën, nuk arrisha do të me kapë në më. Mana i gjithë orë kanë ardhur. Mana për 5 minuta të fiksa. Kanë ardhur, kanë drejtuar në qishë që të shpo rrugës më, të alë pas shpilën person, të qërën të të shqetë. Erdhen të është abajt, është të nëllë shumë që shosh punë. Të marë të është ka flakë në Vanesa, kanë të ekstra kanë nëmaj. Po. Unë një për mu, për mu, për një familje është a familje shumë respektueshme. Unë nuk kam qenë këtu, nuk i mua e vesh, të kanë qenë mama. Nga babaj, nanën e kam përta nga poshtë këtu. Nga ka qenë të në kumë shikë të apër, a nuk e di, nuk ishë në vazhapë. Edvin, kështë dhe dështimtari okular, personi i cili ka dhe ndimën e parë, ka tentuar të japë ndimën e parë të 3 voglushve brenda në banesë. A i sa po shkrye në puna, ndërkohë që ka parë flakët e zjarë që këshin përfshirë banesën, si dhe thiret e voglushve të qarat e tyre. Ka tentuar që të hyjë brenda në banesë, por a i sot se ka qenë pothuajse pa mundur për shkak të tymit të madh i cili kishte përfshirë të gjithë banesën. Ndërsa brenda 5 minuta sot se ka mbritur shërbimi i diagnostikës për të dhënë ndihmën e parë, por familjet kanë qenë pothuajse të fiksuar e të pajetë. Vetë bashkëshatari edhe komshiu i familjes të Vin Frençi këtu në Romanat tregon se për ato minutat të para kur ka bërë pa mundur të jepte ndihmën e parë, por pothuajse kjo u bëri pa mundur për shkak të tymit i cili kishte përfshirë të gjithë banesën. Është kjo një nga dëshmi edhe një nga dëshmi kryesore ka ngjarje shumë të rëndë në Romanat. Po, ndërkohë që pas ti nëna ka mbritur e para në banesë, apo jo? Ka mbritur nëna nga dëshmitë të tjera që unë mora, nëna duhet të ketë qenë vetëm pak metra larg, ku të tjera e saj duhet të ketë qenë tek banesa e vjerrës, ose ka qenë tek toka duke punuar. Nëse arriti të dëgjoni, është edhe dhimbja e nënës për përkthyer në lotë në kuje për humbjen e jetës së 3 voglushve të saj. Po, veçartë, nuk arrim ta dëgjojmë nga telefoni Klodi, po nuk ka nevojë për më shumë detaj të jashtëzakonshme për t'ju shtuar kësaj historie, edhe kështu është krejtësisht e tmerrshme kjo që ka ndodhur. Po. Mirë, shikohemi sërish në lidhje të tjera me dëshmi të tjera. Po, Klodi, të falenderoj. Ishte Klodina Xhej sërish drejt për drejt pra nga familja Konçi në Romanat. Dëgjuat një dëshmitari ka qenë personi parë, komshi me familjen, kthej nga puna, i pari që ka parë se çfarë po ndodhte, ka dëgjuar fëmijët, ka lemruar zjarr fikset, është përpjekur të hyjë brenda, por ka thënë tymi ishte aq i madh se ishte e pamundur aty e brenda dhe janë pritur zjarr fiksit, pastaj çdo gjë ka qenë e përfunduar kur ata kanë mbritur. Ndrojmë temë, Trueza me temë qeveri e madhe kundër qeverisë së vogël u zhvillua në ambientet e Kolegjit Universitar Luarasi me pjesëmarrjen e ekspertëve të ndryshëm të ekonomisë. Ndiqni materialin në vim. Qeverisi e vogël apo qeverisi e madhe? Kjo ishte pyetje që u parashtrua nga ekspertët ekonomisë në një tryezë turmbullakët në Kolegjin Universitar Luarasi. Shefi Departamentit të Financës në Fakultetin e Ekonomisë Mateo Spaho prezantoi gjetjet e studimit të tij ku merr në analizë gjithë vendet e rajonit përgjatë viteve të krizës ekonomike, nga viti 2007 deri në vitin 2014. Spaho vë në peshore nëse ka funksionuar në këto vende modeli i shtetit të madh apo i shtetit liberal të vogël ku bën pjesë edhe Shqipëria. Duket se politikat liberale funksionojnë më mirë sipas ekspertit ekonomisë. Po të shikojmë, Shqipëria ka një rritje mesatare 2007-2014 me 3.3%. Lajmi i mirë është
që pas vitit 2014, pra kur mund të themi ka përfunduar kriza ndërkombëtare, edhe prodhimi brendshëm brut të Shqipërisë ka vjuar rritjen e vet, edhe me ritme më të shpejta si dhe vendet e tjera, që është e vërteta. Pra rritja ekonomike vjetore ka qenë me 2.7% për vendet me shtet të vogël dhe vetëm me 0.9% në vendet me shtet të madh. Rezulton që rritja ekonomike ka qenë më e fuqishme në vendet me shtet të vogël në raport se vendet me shtet të madh, të cilat kanë investuar, që është e vërteta, dhe investime të larta që kanë zbutur në mënyrë indirekte varfërinë dhe kanë garantuar një ruajtje ose një rritje të fuqisë blerëse të qytetarëve. Vjetër e se shtetet me buxhet të vogël në raport me prodhimin e brendshëm bruto, ku përfshihet edhe Shqipëria, janë rritur ekonomikisht më shumë se ato vende me buxhete të mëdha të ushqyera nga taksa të larta dhe shpenzime publike të konsiderueshme. Sipas ekspertëve, në një shtet me qeverisje të vogël dhe taksa të ulta ka një tërheqje më të madhe nga investitorët e huaj. Në tavolinën e rumbullakut morën pjesë politikanë, ekspert ekonomie dhe stafi akademik i luarasit. Pas ndalimit të shoqërimit produkteve në supermarkete me qese plastike, kësaj nisme i bashkohen edhe prodhuesit e bukës. 1 milion qese në ditë do të hiqen nga qarkullimi në Tiranë nga furrat e bukës dhe konsumatorët do duhet të transportojnë bukën për në banesë vetëm të ambalazhuar me letër. Kjo nisme e mbështetur edhe nga bashkia synon të mbrojë mjedisin dhe të reduktojë ndotjen. Buka, si një ndër produktet më të shitura në Shqipëri, nuk do të ofrohet më shoqëror me qese plastike në Tiranë, por vetëm me ambalazh letre. Mos ofrimi më i qeseve shoqëruese për këtë produkt është i nisur me Bashkisë së Tiranës dhe Shoqatës Kombëtare të Prodhuesve të Bukës, e cila synon kufizimin drastik të qeseve si një masë parandaluese për ndotjen e mjedisit. Kryebashkia Kuvelia deklaroi se kufizimi i 1 milion qeseve që përdoren nga furrat e bukës në ditë është një arritje që i bën të gjithë krenar dhe Tiranën kryeqytetin e parë në Ballkan me një vendimarrje të tillë unike. Me firmën e sotme ne hapim një kapitull 3, ju e dini fare mirë që një qese do nga 400 deri në 1000 vjet të dekompozohet. Ne do të shkojmë gradualisht në të ndalim total të qeseve plastike, por si thash me faza. Fillimisht duke vënë një pagesë vogël, pastaj me reduktim, ju jeni akoma më të avancuar se po i hiqni komplet nga tregu për të zvendçuar me letër dhe unë them që në këtë mënyrë do vazhdojmë. Nuk ka qytet sot në Ballkan që të ketë bërë këtë që kemi bërë ne, fillimisht me supermarketet dhe me shitësit e bukës. Kjo marrëveshje e re vjen 6 muaj pas bashkëpunimit të parë për kufizimin e qeseve plastike në disa rrjete supermarketesh, ku nisur nga raportet, suksesi në mjedis është i prekshëm, ndaj kjo marrëveshje e re me furrat e bukës ka një bazë solide dhe një pritshmëri edhe më të madhe për të bërë sukses. Ka rënë me 60% përdorimi i qeseve në supermarketet e Tiranës, në një vit kjo është e barabartë me 250 milion qese më pak në Tiranë. Nuk është asgjë më shumë dhe më pak se një fitore e drejt për drejt në betejën që ne kemi për të mbajtur një Tiranë më të pastër dhe një mjedis më të pastër. Por për vetë prodhuesit e bukës, kjo është një sfidë e cila nuk pritet të pranohet shpejt nga qytetarët, pasi qesja është një zakon i vjetër në treg. Kërkojmë edhe mbështetjen dhe partneritetin e klientëve të qytetarëve tanë për të bërë në një farforme pjesë e kësaj nisme se kështu do të realizohet. Kërkohet gjithashtu që nga ana jonë të gjen edhe burime alternative të përdorimit gjithmonë pa ndotjen mjedisore, siç janë tradicionalisht edhe çanta, borseta, rrjeta të ndryshme, të cilat neve do mundohemi që t'i shërbejmë. Kërkojmë edhe shtrirjen e kësaj nisme në bashkitë e tjera, le të jemi neve promotor të shtrirjes së kësaj nisme, në mënyrë që impakti mjedisor të jetë sa më i plot, pra të jetë në të gjithë Shqipërinë. Shoqata e prodhuesve të bukës, përveç mbrojtjes së mjedisit nga qeset, ka edhe një kosto të fshehtë në bizneset nga përdorimi i tyre, e cila llogaritur në muaj bëhet një shpenzim i konsiderueshëm. Mbi 200 persona kanë humbur jetën si pasojë e tërmetit të fuqishëm që goditi Meksikën. Lëkundjet e forta me magnitudë 7.1 shkaktuan dëme të mëdha, duke shkatruar shumë ndërtesa në kryeqytetin Mexico City dhe në qytete të tjera. Një tërmet i fuqishëm ka goditur qendrën e Meksikës mbrëmjen e djeshme duke vrarë më shumë se 200 persona.
dhe duke shkatëruar shumë ndërtesa në kryeqytetin Mexico City. Presidenti Enrique Pena Nieto tha se më shumë se 20 fëmijë kishin vdekur dhe 30 të tjerë janë zhdukur pas shkatërimit të një shkolle. Ekipet e emergjencës janë angazhuar maksimalisht në përpjekjet e kërkim shpëtimit. Punonjësit e shpëtimit kanë përdorur projektorët gjatë natës për të kërkuar në gërmadha. Tërmeti erdhi pikërisht në kohën kur shumë njerëz po merrnin pjesë në një simulim situate nga luhatjet e tokës pikërisht në 32 vjetorin e tërmetit që vrau me mira vet në Mexico City. Tërmeti me magnitudë 7.1 ball gjithashtu shkaktoi dëme të mëdha në shtetet fqinje. Epiqendra këtë radhë ka qenë në afërsi të Atensico në shtetin e Pueblas, rreth 120 km nga kryeqyteti dhe në 51 km thellësi. Mediat lokale raportuan për shkatërrime në shkallë të gjerë dhe zjarre në Mexico City, një nga zonat më të populluara në botë. Presidenti amerikan Donald Trump shkroi në Twitter: "Zoti i bekoft qytetarët në Mexico City. Jemi me ju dhe do të jemi aty për ju." Sa kaq, autoritetet meksikane kanë pezulluar fluturimet në aeroportin ndërkombëtar dhe kanë mbyllur shkollat. Vetëm pak ditë para zgjedhjeve në Gjermani, kandidati socialdemokratëve Martin Schulz kritikoi ashpër presidentin turk Erdogan dhe paralajmëroi se do të prish marrëveshjen me Turqinë për refugjatët nëse është e nevojshme. Në një intervistë për Deutsche Welle, Schulz gjithashtu sulmoi rivalen e tij Angela Merkel. Ndërsa kanë mbetur vetëm disa ditë para zgjedhjeve të Bundestagut gjerman, kandidati për kancelari socialdemokratëve Martin Schulz ka shprehur kritika të forta kundër presidentit turk Erdogan, duke thënë se në rast nevoje do të prish marrëveshjen me Turqinë për refugjatët. Ka pak kuptim për momentin të flitet me presidentin Erdogan, tha ai në një intervistë për Deutsche Welle. Kreu socialdemokrat gjithashtu foli për gjendjen e të drejtave të njerëzit në Turqi. Nëse ju fluturoni nesër në Turqi për të bërë një kronik, unë nuk mund t'ju garantoj se nuk do të përfundoni në burg, tha ai, në adresë të gazetarëve, duke theksuar se kjo bie tërësisht ndesh me parimet e Bashkimit Evropian. Pak ditë para zgjedhjeve, Schulz qëndron në sondazhe shumë pikë pas kancelares Merkel, megjithatë ai nuk do të dorëzohet dhe sulmoi drejt për drejt rivalen e tij. Angela Merkel menaxhon vetëm gjendjen siç është sipas motos, një vend në të cilin jetoj mirë dhe me dëshirë. Po, e vërtet, ne jetojmë në këtë vend mirë dhe me dëshirë, por duam që dhe nesër të jetojmë mirë dhe me dëshirë. Prandaj duhet i thuhet popullit, në ç'drejtim po shkojmë. Sa kaq i pyetur lidhur me vlerat e ulta në sondazhe, Martin Schulz tha se sondazhet janë thjesht sondazhe dhe se më 24 shtator vendos populli gjerman. Një prej investuesve më në zënë Amerikë, Jimmy Osceola, pronari i rrjetit Hard Rock të kazinove, hoteleve dhe stadiumeve olimpike, pritet ta shtrijë aktivitetin e tij edhe në Shqipëri. Përfaqësues të Balkan Fusion Group biseduan me zotin Osceola, i cili pritet të vizitojë Tiranën. Balkan Fusion Group lobon në Miami dhe Florida që investimet amerikane të shtrihen në rajonin e Ballkanit. Zoti Jimmy Osceola, indian, indigjen i Amerikës, është pronari një rrjeti me kazino, stadiume olimpike dhe hotele Hard Rock. Zoti Osceola zhvilloi një bisedë me përfaqësues të Balkan Fusion Group për mundësitë e investimeve të grupit të tij në Shqipëri, duke shprehur edhe dëshirën për të vizituar Tiranën. Ne zotrojmë rrjetin e kazino hoteleve Hard Rock në gjithë Amerikën. Gjithashtu kemi dhe rrjetin e stadiumeve olimpike Hard Rock në gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne kemi disa të tilla këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe po bisedojmë për të hapur një kazino dhe resort Hard Rock në Shqipëri. Nuk i kemi diskutuar ende detajet, por kemi një grup këshilltarësh të mirë që po merren me këtë çështje. Zoti Jimmy Osceola është nënshkruesi i marrëveshjes së autoriteteve shtetërore amerikane me komunitetin e indianëve indigjen të Amerikës. Dhe me këtë lajm ne kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Për shumë tepër klikoni në balkanweb.com, do të keni mundësi atje të ndiqni News24, Radio Shqiptare, lexoni online gazetën shqiptare dhe natyrisht jeni
me një sër informacionesh të larmishme dhe me lajmet më të fundit. Mos harroni vetëm pas pak në orën 20 njerëz në fokus. Njerëz në fokus do të ketë sot në qendër çështjen e minorenëve të pashoqëruar shqiptar, të cilët kërkojnë azil në vendet e Bashkimit Evropian, një problem ky që ka qenë në rritje gjatë viteve dhe një problem shumë i mpret. Natë mirë. Mirupafshim.